Mirë më gjesë të gjithve, mirë se erdhët, jemi së bashku live në News 24, në Villa 24. Takohemi këtë ditë e njëjtë të datës 12 shtetor, duke ju uruar një mirë më gjesë, një ditë plot dielle të bukur të keni në vazhdim, një ditë produktive gjithashtu, për ju që keni nisur punën, keni nisur shkollën, për ju që jeni në shtëpi, e dini se çfarë duhet bëni, qëndroni me Villa 24, sepse edhe sot do kemi gjëra të bukura për t'ju sjell nga kjo shtëpi zajon, ku me shumë dashuri mendojmë se si t'jemi pjesë shtëpive tuaja në të njëjtën kohë. Dhe do ta nisim horoskop. Doni të dini se çfarë parashikojnë yjet dhe si do të jetë dita juaj sot, sigurisht sipas shenjës suaj zodiakale. E nisim me një herë tani dhe presim se cili prej nesh shenjën tonë. Dashi, mos e merrni edhe aq shtruar, pasi ju duhet të nxitoni sot për të kapur në kohë çështjet që ju përkasin vetëm juve. Energjia e mirë po ju drejton zemrën dhe kërkohet të ruani balancat. Nëse mendoni se i keni të gjitha dyert të hapura, këtë ju duhet ta vërtetoni. Pika e dobët janë konfliktet, cilësi i suksesit, qetësia. Demi, vala e re e pasionit në lidhjen tuaj ju ka bërë robër të një raporti që ekziston vetëm në ëndra. Forconi lidhjet tuaja profesionale dhe bëjani të ditur miqve tuaj arsyen e tërheqjes nga angazhimet e tepërta dhe lakmia për të marrë poste më shumë se që meritonit. Beqarët po luftojnë me veten pasi karma po i dënon me një stërmundim emocional në raport me partnerin. Pika e dobët janë theshethemet, cilësi i suksesit, humanizmi. Plot dyshim është mbuluar raporti juaj dashuror, komunikimi dhe emocionet po ju ndihmojnë të mbani një gjendje të stabilizuar, por shpesh rrëmbeheni nga pasione momentale, intriga po thuren pas shpinës suaj, ndaj ju duhet të jeni vigjilent, mbani afër ata që ju kanë dhënë prova se ndajnë të njëjtat pasione me ju. Pika e dobët është mungesa e vetbesimit, cilësi i suksesit, harmonia. Gaforia. Gafore, boni gati për një ditë intensive me oferta pune e që do të mbyllet me çaste reflektimesh të forta dashurore. Nevoja për para ju ka bërë më studiues ndaj rrethanave, por rrjeta ku keni rënë po ju zhyt në ujëra të panjohura. Çlironi nga e kaluara dhe ecni të sigurt drejt qëllimeve që keni. Pika e dobët edhe e fortë njëkohësisht është iniciativa për të bërë punë të vogla që do ju shpërblejnë më vonë me fitime të mëdha. Luani, sharmi juaj, po ju kthem vëmendjen që ju kishte munguar për shkak të arrogancës në shumicën e rasteve. Lidhje dashurore do marrin hov dhe pritet të merrni ftesa për festa mondane për të cilat jeni të lindur. Bashkimi me pjesëtarët e fisit do ju bëjë të ndiheni më të përgjegjshëm. Në punë roli juaj do të jetë i dorës së dytë, por historitë e kaluara do ju frymëzojnë. Pika e dobët është fuqia e tepruar për të rënë sy dhe çelësi i suksesit, mbetet krenari. Virgjëresha, dielli po ju bën më të afërt dhe konfident. Qëndroni dinamik ndaj pretendimeve që keni. Sinqeriteti ju bën edhe më të këndshëm në rrethin shoqëror, ndërsa në çift ju nuk mund të ishit më të përkryer se kaq. Më dyshjet për një investim të madh ju kanë bërë dyshues edhe për detajet e vogla. Pika e dobët është skepticizmi, çelësi i suksesit, energjia. Peshorja, kushtet që keni vendosur në raportin emocional kanë vënë vish shumë pika të lidhjes, por distanca ju ka veshur tipare që nuk ju shkojnë, hierond dhe pak të ftohtë. Ky është statusi juaj që nuk e keni në favor gjithmonë. Është një ditë ideale për të bërë blerje dhe për të shpenzuar pak më shumë. Pika e dobët, pamundësia për të shkrir akullin, cilësi i suksesit, gafat gazmore. Akrepi, provoni ta lini veten sot në dorë të rastësive. Nga njëherë, ju duhet ta merrni jetën si t'ju vi. Ndjenjat ju janë ngatruar ca dhe nuk dini më si t'ja vini emrin lidhjes suaj. Këshilloni me një person që gjykon ftohtë dhe mos u jepni pas pasioneve që nuk ju kanë nxjerrë gjykundi. Pika e dobët është nxitimi, cilësi i suksesit, mirësjellja. Sigjetari,
Reflektoni pak për lehtësit që ju janë krijuar. Aventurat janë burimi dështimit të shumë planeve, pasi ju gjejnë pikën e dobët. Punoni më orë të zgjatura se ju duhet të shtroni mirë rrugën për një projekt fitimprurës. Balanconi dëshirën për të udhëtuar me atë për të qenë më pranë njerëzve të afërt. Cilësi juaj i suksesit sot është mjeshtëria për të bërë surpriza. Britsjapi. Për kushtimin në dashuri do ju jap shumë pikë të javë. Bëhuni praktike dhe më të thjeshtë në shprehi të drejtë për drejta dashurie. Shtëpia ju është kthyer në një stacion qetësie pasi futeni brenda e mbyllni derën. Jeni pak të lodhur nga fjalët e të tjerëve, por ato do ju bëhen shtys për të marrë shumë fuqi. Pika e dobët ngarkesa emocionale, cilësi i suksesit, partneriteti i mirë. Ujori. Beqarët mund të takojnë dikë që i stimulon mendjen dhe i frymëzon të mendojnë jashtë kutisë. Këshill, jini të hapur ndaj përvojave dhe ideve të reja, por mos harroni rëndësinë e mbajtjes së një lidhjeje emocionale me ata që ju rrethojnë. Dashuria këtë javë mund t'ju bëjë të shikoni gjërat nga një kënd vështrimi i ri. Pika e dobët është mania për të rënë sy. Cilësi i suksesit, talenti për të qenë në krye. Peshqit. Udhëtimet imagjinare po ju trazojnë sot. Intuita është udhërofyesja juaj shpirtërore. Ëmbëlsia do ju bëjë favore në raportet ndërpersonale. Blerjet e reja ju kanë kushtuar ca dhe vështirësitë financiare janë në derë. Lëyrat me zjarrin kur bëhet fjalë për punët e zemrës po ju bëjnë edhe më simpatik. Pika e dobët është kërkesa për përsosmëri. Cilësi i suksesit, kurajoja për të pranuar gabimet.